kërkush, ti je mashtruse! Unë s'bëj çka bën rrethi, as çka bën filani, as fisteki. Edhe jam njeri tamon. Unë për me e bo të dyja bashkë. Thirra une, se je, je, je në tokë temën. Je në tokë temën këtu. Unë jam tokë time edhe këtu, se Po, shtoka Okej, shqiptari. Koso, o, sho, e, une, jo, në tokë i thash, që je ardhë ku jetoj unë. Ti je, ti je mos Jo më njoje. tokën e dikujt tjetër. O të, Unë mos mirë vend temin, e që nuk ta Kosovës jam unë. eskalova situatën që më tërhoqe Kosovë fizikisht me Shqipni vështirësi. njëjtë është, nuk mos mi ndaj ti mu tash, rast mos se më në ti mua mu, do ma kishte shto me, bërë. me mgull, se ti su në mgull mu. Rast- Ajo dashti me më qitë mu që ti, demek, po ndash, se unë e mas pari prejardhjen e babës tem e kam qafës morinës. Tu unë jam edhe në tokën time se kjo është tokë shqiptarie, nuk Oj, jam ti në vetë qik, të huaj që thua Nuk ti, thash Fjolla, vend uj, më po the jam mua, jam në je në Kosovë, tokën time. Bigu është në Kosovë, nuk është Shqipëri. Fjolla ti je tradhtare e kombit, se ti e quajte Kosovën Kosovë dhe Shqiptari Jo, nuk jam në tradhtare. Unë kam ardhë këtu në Kosovë që është tokë shqiptarie dhe ndjej veten në shtëpi. Dhe ajo më thot mu ke ardhë në tokën time dhe tha Kosova Kosovë dhe Shqipëria Shqipëri. Që për mua është turpi më i madh që një shqiptar mund të përcjellë lajmin nëpërmjet reality show. Qëto e Kosovës jam në çka, mos më në më zonë ti mua në vend. Kosova dhe Shqipëria janë një janë Jo, shqiptari. thirra jashtë, thirra jashtë, ti tash ju kush bën përcolle Shqipëria gjithë krejt bashkë. shqiptarëve. Shqipëria krejt toka jonë. Shqiptari si përcolle mesazhin e O, ma! përçarjes. Edhe për Renca. ka alë sot kjo. Renca. Qysh ti e da Shqipërinë e Kosovën? Marë, E, shkelja. Shkelja, ti po fol për Shqipëri e për Kosovë. Ka met Shqipëria aty e Kosova. Ama Unë e ku bo karrierën në Tiranë. Mu Shqipëria më ka dasht shumë, edhe më ka përkrah shumë. Shpërthimin më të madhe e kum, e kum nis nga Shqipëria. Tradhtar Ti të je, kombit. jo ti ki që ato e. Sepse ti je tradhtar Ja e peric, kombit. Se ja quajte peric e Kosovën rrugëve. Kosovë Që po du me Ja fjale. peric, Qysh djerë marre me të që tu të marre të qoftë. huaj. Kjo menon që o kopilic, po me mu nuk ja qe, se unë ja di dallaverin kësajna ku e ka. Kjo me kejtë është e lujtën, knen, knena, po me mu s'un e lun. Ose dy qikët ka perica. I tham, unë i tham, kur e munohet me më fliq mu, unë i tham, ja qes në ftyrë kështu tak. Labi edhe kjo pe përdorin njani tjetrin. Plotësisht ajo është e vërtetë. Ajo e di shumë mirë se ku ka ardhur. Dhe e di shumë mirë që jo çdo banor do sillet mirë me atë, po do mundohet deri diku me shfrytzu situatën me atë. Fjolla si pëlqen se Fjolla vetë vjen te ne, të eskaloj situatën. Ajo është dili dreq. Dili dreq është edhe ku më thonë për fillimit. Që tu në Kosovë, Kosovë je Big Brother të Ti je Kosovës. spiune e shtetit. VIP, Big Fjolla Brother Marina je spiune e Kosova! shtetit dhe tradhtare e Kosova! Tradhtarët e kombit janë spiunët, vetëm nga fakti që ajo në mes të një reality show i thot një, sh- një shqiptare, i thot një shqiptare ka ardhur në tokë time. Kjo është përçarje. Kjo është spiun lëk. E di ku pe qetë, po nuk shitet se je. Ti në mes Ti të pe një je në tokën tënde, reality hajde, show të ec, shqiptarisë, grahi. në shtëpinë më të madhe të shqiptarisë, O, ke thënë Kosova, grahi. Kosovë Hajde. dhe Shqipëria, Shqipëri. Grahi! Se cilën ftyrën e vetë e ka Kjo e ka zënë. tregu vete që është tradhtare. Jo, kombit ti edhe je spiune. tradhtare, ti je tradhtare ku munosh me ma bu mu Ti je pas munët. spiune, Ty nuk besoj kërkosh, ti je mashtruse. Është kjo me strategjinë e saj, kështë që po do me bu. Po do me më qitë mu, kështu. Ose, Realisht e mendoj që Fjolla i ka hallet e veta psikologjike dhe emocionale dhe për të mirën e saj ajo duhet jetë jashtë shtëpisë Big Brotherit. Ne këtu brenda e përkrahim, e afrojmë, ajo krijon vetë situatat, ajo vetë do të kapet. unë e kësaj, a dim se i kum thonën të kime dhez kur, për art, edhe për këse kjo nuk ka të boj, hiq, absolutikisht hiq. Viola ka smundje që të këtë vëmendje. Tani, a e ka këtë se nuk e përballon dot që ndoshta është shuajtur në karrierë vetë nga problemet e veta, a e ka këtë se ndoshta ka halle aq të ndaja sa që mund të jetë tradhtuar në mënyrë më të rëndë mundshme nga njeriu që ka dashur më shumë, këtë gjë nuk e di.